Burrat nuk shajnë, po kam mësua se si të rrjedh gjak për mbrenda. Duk buzëqeshur në fytyr, po nga fyti nga dal duke u fry. Shumë presion në mendjen time, nuk mund të flej në këtë të bukur ftohtë. Asnjë nuk do t'ja di çfar mendja i me thot sa i lodhur është. Dhe kur në sabah zgjohem pa forcë, kur dhimbja të thyn nga mbrenda, çdo natë prap të përpuqesh, ti mbijetosh, oh. Burrat nuk din të qajnë, po ndonjëherë do besi dalin. Ka burrat të nden që për kohë të gjatë dhimbjen, kur nuk e kanë shfaq. Jetojmë në një pellg jetë ku çdo gjë është bërë monotoni, bot pa dashuri. Thënë burrat nuk qajnë se kanë burrni, po edhe mashkulli me i fort para nonës së Zotit gjunjëzohet e lotet, i lëshon si femi. Atë se nxjerr do të me fjalë, e përzi për brenda me ulerim, me ulje ngritje në fitim, në humbje prerin. Në nonës kokën mbështet sot, ka me shumë njerëz, pa emocione, njerëz që nga mbrenda kam vdek. Bot pa shpres, po që duhet të cosh sërish çdo mëngjes nonën në telefon me marr, për ta siguruar që je mirë me shëndet, edhe pse i brenda je keq. Bot ku njeriu në urën për shafimet s'kan më ndjenjë se uji i pisët, i fyshk trëndafila me nuk cel në me pri, se po vi të me mbushësh edhe njerë këtë shpirt me dashuri. Male në përshi ka përceva, po përveç nonës askush të bekon. Të tjerët sa po të fillojnë, stuj çdo kush të haron. Të mirat askush nuk din t'i numëron, oh. Mos mirënjohja me mirësi janë armiq në këtë botë.